61 kryetar partijës, të cilët bën edhe presionin më të madh që të dilej në zgjedhje. Pjesa e tabakut, e gazbardi, than jo, s'po dalim, se kështu do të turpërojmë Berishën, harruan që Berisha e kanë ngrënë me kohë turpin me bukë, do të turpërojmë Berishën, do të tregojmë se si Berisha ja pra si more votat me gjithë se s'morën pjesën e, në fakt ta ja futun vetës, sepse ata që s'morën vota ishte Partia Demokratike, e me gjithë ata edhe në këtë situatë harritën të merin 100 dhe diçka vota. Pra janë aq vota sa që pavarësisht se thonë që shikoni se Berisha ka shumicën, unë nuk e di sa shumë ka Berisha shumicën, sepse bashkimi përfitore si koalicion, jo 500.000 të kryetarëve, ato i morën kryetarët, bashkimi përfitore, emri Berishës dhe Imetës ka marrë 250.000 vota, nga cilat 120.000 vota janë të Ilir Metës. Kështu që Berisha ka 120.000 vota. Dhe neve nuk e dim se sa vota qa shumicë ka. Ja, pas ka një shumicë më shumë se sa 20.000 vota të shumë. Po nuk e dim ata demokratë që kanë ditu në shpi sa vota kanë. Sa vota janë. Sëpse bëhet fjalë për 250.000. Dhe këta me siguri nuk janë të Berishës, për ndryshe do kishë ndalë në votime. Pra, duke ju rikthyer kësaj pjesës që këta thonë që ja e bëm me turpë Berishën, duke i lënë zonat e lira, në fakt ata bashkëpunuan me Berishën, ja lanë fushën e lirë, i lanë mundësinë që të thoshte që shiko, unë jam e ende shumica në PD. Tashti kemi një rikthim të Bashës, të jemi të bindur që ata njerëz që kanë vepruar kundër deputetëve dhe kundërshtarë të Bashës nuk kanë nevojë të marrin urdhër nga Basha, por janë ndjekës të Bashës, janë votues të Bashës. Basha mirë keq ja ka dalë ta mbushë një herë pallatin e Kongresave, pra tregon që ka ca ndjekës. Kështu që le të themi që në Partinë Demokratike tashmë nuk mund të flitet më për nuk mund të flitet më për një parti demokratike si që kemi njërë. Partia Demokratike ka vdekur. Ajo që kemi njërë, do kemi një parti demokratike, për kuptohet, për kjo që kanë siglën dhe vullën, e cila është partia e Bashës. Berishës do t'i duhet pa tjetër të formoj një parti të re, nëse nuk harin të formoj parti në re, futja në sjedhullën e Ilir Metës, ka për të quar gjithmonë më tepër në degradim, por kam një dyshim që as vet Berisha nuk do që të mas forcat reale në tregun e politikës në votime, jo se Berisha i ka frikë për plasjet, por Berisha ka frikë moshën, sepse është një moshë që ka frikë se nuk do jetë në gjendje që të rikuperoj një disfat të mundshme. Sepse duhet japim Cezarit atë që është Cezarit. Kështu që ai që është në dilemë është Berisha. Fronti opozitar pa diskutim që është në një le themi një dekompozim masivër. As mund të flitet për një fitore kundra një superfuqie, si që është Partia Socialiste, e cila për vetë faktin e pushtetit, po pasaj edhe për tradit, për mënyrë organizimi, e tjera, tjera. Është shumë e vështirë që të rëzohet nga një opozite shpartaluar. Por, ajo që duhet të them në këtë koment është që sa më shpejt të jetë në gjendje, të riorganizohet opozita, aq më mirë do jetë për gjithë shqiptarët, përfshirë edhe socialistët. Jo për faktin që do jenë mirë se do dalin në opozita dhe do vi PD-ja në pushtet. Jo, çdo kush ka nevojë për një opozita, dhe vetë socialistët ka nevojë për opozitë. Edhe vetë socialistët ka nevojë që Edi Rama ta ndjejë presionin e opozitës.